Dy persona kanë mbetur të plagosur nga përplasja dy automjeteve në rrugën e Shengjinit. Aksidenti ndodhi mbrëmjen e së dielës në afërsitë të vendit të quajtur Lapidari në hyrje të Shengjinit. Sipas të dhënave, nga përplasja kanë mbetur të plagosur dy persona, pasagjer në dy automjete të përfshira në aksident. Ata u dërguan në spitalin rajonal të Lezhës dhe pasi morën ndihmën e parë mjekësore, më thotë se ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Policia, e cila mbërriti menjëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve të këtij aksidenti. Në këtë fillim viti, aksidentet rrugore janë rritur frikshëm në rrugët e qarkut të Lezhës, ku vetëm në harkun kohor të pak ditëve janë regjistruar 4 viktima dhe 4 të plagosur.